Dinamo kryesuese e kampionatit shqiptar do të luajë të dielën në fushën e vet kundër skuadrës së Byris që ndodhet në vendin e fundit në kampionat me pikë të barabarta me Besën, pra vetëm 4 të tilla. Për Blut e trenerit Blanco në letër duhet të jetë një ndeshje lehtë ajo ndaj Ballçiotëve, por javët e para të këtij kampionati kanë treguar se diferencat shpesh në kampionatin shqiptar janë të vogla dhe mund të mos ndikojnë shumë në ecurinë e një takimi. Gjithsesi Dinamo që ka 16 pikë ka vlerësuar shumë skuadrën e Bylis dhe është duke e dhënë dorën e fundit për gatitjeve për këtë ndeshje. Kampionët kanë në gjirin e tyre lojtarë shumë cilësorë, tek të cilët mund të mbështeten për të zgjedhur edhe ndeshje të vështira. Njëri prej tyre është lojtari kombëtares Elis Bakaj, i cili është golçënuesi më i miri i ekipit. Në një intervistë të tij, Bakaj pohoi se ai nuk ndjen veten një shpëtimtar të Dinamos, pasi ky ekip bazohet mbi gjitha tek kolektiviteti i saj. Bakaj këtë javë prisi një kundërshtar që të paktën letër duket një skuadër e lehtë si Bylisi, por gjithsesi javët që kanë kaluar në kampionatin shqiptar kanë treguar që diferenca nuk është ajo shumë dha, pavarësisht se Dinamo është kryesues. Dhe the shumë mirë që në futbollin shqiptar nuk është se ka diferenca shumë dhaja. Unë parashikoj si neshe shumë vështirë, do të me i bëjë zmetin, këtë javë jemi përgatit shumë mirë, shpresoj që këtë neshe të kalu me sukses, si që kemi kalu tjerë. Mund them që Dinamo ka rujt një bosht futbolisë, që ke parasysh, a e shë suksesi me madhë Dinamo që ka rujt, po thuj se me 5-6 vetat formacionit bazë dhe është forcu edhe me element tjerë shumë mirë. Dhe besoj se bosht e ekipit Dinamos, kjo është qesë suksesit. E këtit ekipi, si vjen, duke ditë që ekipet e tjerë janë bo, po thuj se janë dërtu në e para, ne e kemi rujt atë grupin, si që thash me 6-7 veta formacion, dhe kështu që Dinamo është ekip, ka grupin, pa është ekipi, e ke parasysh, Dinamo nuk ka individ, shumë ka lojtar shumë mirë, po ne individet janë dalin pa në varsit grupin, normalisht grupi është lukë grupi mirë që dalin e individet pa. Nuk them që nuk është Bakaj ose mund tjetë nëjë tjetër, për Dinamo ka forësën e vetë që është ekip grup. I pyetur në lidhe me zërat e Mercatos, Elis Bakaj po hoj se ndihet shumë mirë tek Dinamo, por nuk ka përjashtuar dëshirën për të provuar një eksperiencë jashtë vendit. Fantazisti ekipit kampion tha se nuk ka rëndësi nëse do tjetë Gjermania e ardhme e ti, pasi jetike për të do tjetë që të luajnë në Europë pavarësisht se ku. Normalisht që çdo futbollist dëshirën e vetë ka që të largohet nga kampionati shqiptar. Megjithatë unë jam i kënaqur këtu ku jam. Na i është me kismet, ku tjetë kismet e jo të bëhet. Të them që me punën time që po vazhdoj të bëhet, shpresoj që i ditë të largohem nga kampionati shqiptar. Gjermania mund tjetë destinacioni apo? E rëndësishme që të dalësh në Shqipëri, pastaj pak rëndësi ka se ku do ikesh. Ndërkohë, duke u kthyer edhe një herë tjetër tek ndeshja e javës së 8 mes Dinamos dhe Bylis, ende nuk ka një vendim zyrtar se ku do të luhet kjo sfidë. Paçka se drejtuesit e klubit blu kanë thënë se sfida mund të luhet në Qemal Sava për herë të fundit, para se impianti kombëtar i Unit të prishet për të ndërtuar nga e para. Stafi teknik i Dinamos konfirmoi mungesat e dy lojtarëve titullar në këtë ndeshje, pikërisht të Xhafës dhe Amburet.